pak te kjo e drejtësisë që thatë ju është e shantazhuar, sepse vazhdimisht diskutohet edhe për një retorik. Nga një anë, Zoti Berisha akuzon drejtësin, akuzon në spakun se është nën komandën e Edi Ramës. Nga ana tjetër kemi kryeministrin e vendit që në çdo takim politik që ai pomban, i mshon faktit se spaku krijua nga Partia Socialiste. Po, dakord jam unë. E marrim të mirë qen që të marrim të mirë qen akuzat që thot Berisha, që spaku dhe gjykata janë degë Partisë Socialiste. Sigur ta marrim të mirë qen. Pse nuk doli Berisha të falënderoj këtë degë të Partisë Socialiste e cila e liroi vendrin e tij. Ha? Sepse kjo gjykat po e liron dhe ndryshe nga gjithë zyrtarët e tjerë, po e favorizon. Nga ana tjetër, pse s'del Berisha dhe thot falenderoj këtë degë të Partisë Socialiste dhe Edi Ramës, e cila më la mua detyrim paraqitje dhe nuk më arrestoi si Lefter Koka apo si Safet Gjiçi. Pra, kjo drejtësi e Edi Ramës, edhe sikur të marrim akuzën e Berishës të mërqen, po e favorizon Berishën, po e faktorizon madje Berishën, po i jep legitimitet Berishës, duke mos e fut në një masë shtrënguese si të gjithë tjerët. Po pse me ka shqiptar që nuk e kupton që për një ark peshku, ajo vajza e ministrisë, zëvendësministra, e branshëve për një ark peshku dhe një celular, u hetua në arrest në burg. Për 17 kulla, hetohesh i lirë. Kush barazia të parë?